pas kaq kohësh, duke nxjerr banor dhunshëm nga shtëpitë e tyre, duke i lënë në mëshirë të fatit. Këta qytetarë nuk kanë kërkuar asgjë më shumë, vetëm se duan të trajtohen sipas ligjeve në fuqi, duan që të mos shkelen me këmbë, duan të mos lehen të hidhen rrugë, që edhe trajtohen si qenë, po trajtohen si qenje njerëzore të denja të këtij vendi. Të paktën gjysmën e trajtimit që ju bëri Edi Rama afganëve të Sorës. Kaq kërkojnë qytetarët që janë pas tre, pas shtëpi në këtë dimër të asart që janë hedhur në rrugë. Ajo që është edhe më e rëndë në këtë panoramë që ne po shohim dhe që vetë banorët e rrugës Pesmaji dhe të Laprakës po ju bëjnë me dije ju, është fakti se në të gjitha këto projekte tashmë po del hapur në dritën e diellit, se ka një bashkërendim dhe një bashkëpunim mes Edi Ramës, Erion Veliajt dhe Lulzim Bravës. Kishte dilema kur mbyllë çështja Unazës, dilema të pafundme. Koha vërtetoi që për kokën e Klevis Balliut u lëvizën para pafund që ai të digjej nga deputet Liku, të hiqi, të mos ishte deputet. Ajo çështje u tradhtua dhe u braktis. Ka pas shumë pyetje, ka pas shumë akuza që brapa kësaj tradhtie ishte Lulzim Brava me tashmë me masakrën që po bëhet tek 5 maj apo dhe të në Laprak, është çdo gjë evidente. Edi Rama dhe Erion Veliaj prishin dhe shkatrojnë, ju nxjerrin rrugë banorët e këtyre zonave, sepse pazari është, siç është pazari është që brapa kësaj historie, është Lul Brava me kaplanat apo alibejajt e tij, të cilët përfitojnë nga këto projekte. Bashkëqeverisja nuk ka brirë, por kjo është të bëjnë bashkë që t'ju pinë gjakun këtyre qytetarve të lirë dhe të ndeshëm, të cilët kanë sakrifikuar jetën e tyre, gjithçka në këtë jetë, për të ndërtuar ato banesa dhe për të futur kokën. Ka gjë më të dhimbshme se sa kur qytetarët e një vendi nuk kanë ku të trokasin. Po pse? Sepse qeveria i dhunon dhe i shkel, bashkia ju pi gjakun, e ashtu quajtura deri dje opozit përfiton para nga shitja gjakut mundit dhe djersës tyre. Atëherë ku do të trokasin këta banor? Jemi këtu për t'ju thënë se kauza e tyre nuk hidhet rrugë dhe nuk do të harrohet. Është Partia Demokratike, deputet të saj dhe të komisionit rrisë të vendimit që do të ambroj këtë kauz. Zonja Vokshi ka paraqitur kërkesë për interpelancë edhe në komision, edhe në parlament për çështjet tuaj. Ne do të jemi me ju, ne do t'ju mbrojmë ju dhe çdo kauz të drejtë të qytetarëve të lirë të këtij vendi. Ne do jemi me çdo shqiptar i cili nuk pranon vjedhjen, dhunën, nuk pranon pazarin Basha Rama. Faleminderit. Ne dim shumë mirë që njëta gjë që do na ndodh neve, siç ndodhi në fakt 5 maj, e dim shumë mirë, e njëta gjë do na ndodh edhe neve në Laprak. Do na vinë në orën 4-5 mëngjesit në përshpia. Do rrethohet i gjithë perimetri me policë, siç është rrethu tani që nuk na lën të hym, ta bllokojnë derën e parlamentit, se atje do bëhet një dëm tjetër sot. Në parlament sot do vidhet prap. Në qovë se polis nuk i lëmë deputetet hynë atje, ndoshta sot shpëtojmë, nuk vidhemi. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.